Mirëmbrëma për shikuesit e televizionit të Gaxhini, mirëmbrëma përsëri për kandidatën e LDK-s për kryetar të Prishtinës, zotëri Përparim Rama, mirë se erdhët për herë dytë televizionit të Gaxhinit sonte e kemi shqyt finalen për Prishtinën. Mirëmbrëma, mirë se ju gjej, përshëndetje gjithë qytetarëve të kryeqytetit dhe më gjërë. Ju rastisht e kemi zgjedhë fsheshin Gjergj Bosh, dëgjova një shtetare prej larg pyetjen që unë e kam menduar për juve, ai e tha vet. Pse edhe kur do të rregullohet sheshi Gjergj Bosh? Sheshi Gjergj Bosh, dini që kemi fillu me probleme të ndryshme, mirë po vazhdojmë, më thonë jemi duke punu prej katedrales edhe po vim kënej, është një hapësinë e mrekullueshme e cila e shëndron Prishtinën në metropol në atë që edhe meriton. Prishtina është kryeqytet i Kosovës, keni pa këtu gjatë dimrit i kemi të mbushun me shumë njerëz gjatë verës, po ashtu në festat të ndryshme, në evente të ndryshme. Megjithatë aktualisht është të punu vetëm në gjysmë, vetëm një nënpërsi. Këto janë disa blokada jo ligjore, jashtë ligjore prej Ministrisë të Kulturës, prej institucioneve varëse faktikisht, të cilat ne vetëm se i kemi në gjykatë tash, edhe së shpejti mendoj që ata do të marrin vendimin përfundimtar dhe do të vazhdojmë sepse janë të bazuar në dokumenta që nuk ekzistojnë. Edhe transformimi i kryeqytetit pra është ne po e hekim këtë asfalt që po e shihni këtu, po i vendosim gur, pra kjo është krejt çka është, po e bëjmë një shesht të mrekullueshëm për kryeqytetin. Me po këtë shesh me këtë kaldrëmin po shkonve tona, jo asfalt, këto rrethoja, kontejner këtu që si janë funksional. Kjo do të ishte e kryer deri tash, po mos të kishim këto sabotazha prej qeverisë, po me 9 nëntor qytetarët do t'ja tregojnë vendin e pastaj me siguri edhe në 10 orë edhe në nivelin qendror do të kemi një qeverisje e cila e dën të mirën e kryeqytetit, e sheh kryeqytetin me të vërtetë si metropol, e jo si ndoshta një qytet të vogël dikun ku me ditë ku. Pra e kanë mendësinë e ngushtë për fat të keq. Nga sheshi Gjergj Bosh, ne nisemi drejt televizionit të Gaxhini, pak më ngadalë se sa sinjali dhe fjala që po kthejmë tash në studio. Ecim pra. Ecim pak. Faleminderit. Dëgjuam pak çka u tha nga dy kandidatët për kryeqytetin pikërisht në sheshin Gjergj Bosh, aty ku ishin për plasjet e mëdha, nuk është se tham diçka të re ndaj asaj që po e dëgjojmë me muaj të tërë edhe brenda, por edhe jashtë fushatës. Rama nuk ka problem me mua, por me ligjin, siç duket tha Hajrullah Çeku, ndërkaq që akuzat për bllokada ndaj ministrisë që dikur e udhëheqte dhe po e udhëheq edhe në detyrë i adresoi Përparim Rama ndaj zotit Çeku. Ndërkohë po shohim pamje nga droni se aktualisht po duket kryeqyteti. Tashmë ata po drejtohen edhe kandidatët drejt veturave të tyre që do t'i sjellin këtu tek televizioni të Gaxhinit, aty ku i pret përballja kryesore më rëndësishme përpara se të dielën të vendoset dhe të përcaktohet nga qytetarët e Prishtinës se kush do të udhëheq me kryeqytetin. Ndërkohë, nëse kemi gati